Nuk është thënë asnjë fjalë për dështimin e qeverisë më parshme në fushën ekonomike. Kështu e kanë nisur sot demokratët të vlerësimin ndaj pjesës ekonomike të programit Majko. Sipas tyre, pretendimet e kryeministrit për rritje të GDP-së në 10% apo ulje të inflacionit në 10%, si dhe objektivat e tjerë ekonomik janë krejtësisht të paralizueshëm, po të nisesh nga gjendja aktuale. Për PD-n, në program mbulohet fakti që nga deficiti buxhetor i dy viteve të fundit të qeverisjes së koalicionit të Majt, është krijuar një deficit i ri më i madh se ai i 5 viteve të qeverisjes së demokratëve. Mungesa në program të djathtë gjejnë edhe për sa i përket elementeve social dhe pikrisht tek niveli i pagave, i cili nuk është indeksuar me inflacionin real. Edhe për privatizimin e ekonomisë sipas demokratëve, Majko nuk premton ndryshime pozitive. Ai do të vazhdojë të mbetet në nivelet e përpjekjeve për të ndryshuar ligjet ekzistuese, dhe kjo do të shoqërohet me mungesën e krijimit të vendeve të reja të punës, si dhe me mungesën e thithjes së kapitaleve të huaja.